سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبوس التراب الغني الصريح يسعك الهضاب الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، gjithë falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahun xhalla xhelaluhu, vetëm atë falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Kurse salavatet dhe selamet nga thellësia e zemrës tonë në këtë ditë madhështore ja dërgojmë të dashmurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër musliman, vazhdojmë rreth temës me të cilën kemi hapur, rreth vapës së madhe të këtyre ditave të nxehta në këtë stin të kësaj vere, dhe se cekum disa nga shkaqet me të cilët kur forcohet dhe kur shtërëngohet në këtë stin të kësaj vere nxehti, pa dyshim se në to është një këshilues dhe ngjeltenan, një predikues dhe në përkujtues që na përkujton për ne dy çështje shumë madhore, dhe ato pa dyshim është dita e vështirë dhe e të mërshme e ditës së gjykimit edhe zjarit të gjehenimit. Pra ditë o vlezër me të cilën të reguam se nuk ka streh dhe nuk ka hije, për pos dy hijeve me të cilët i cekum një pal dhe një piesë, me të cilën i nderon Allahu Gjellë Gjellalu të djaftit, edhe një pal tjetër me të cilën do të ndëshkohen me të atë majtit, dhe ato janë dy pozita dhe dy vendet, me halani mali le mar i gajruhume. Ato janë dy vende dhe dy pozita që nuk ka për njeriu në vende dhe shtëpi dhe vendbanim tjetër jashtë asaj. Fakhtar li nefsike e ju deri të akhtaru. Zgjedhe ti se cilën nga këto dy vendet do të zgjedhe që ti të punojsh për ta. Që kur të dalish një dit që Allahu Gjele Gjelani hu më vlezër, për shkak të merit dhe vështirësi së asaj dite, Allahu Gjele Gjelani hu pyeti në Kur'an dhe tha, wa me edarake me jaumuddin, ko e din ti se qka është dita e gjykimit. Dhe pastaj eri përsëriti Allahu Gjele Gjelen hun përsëri dhe tha, thumë me e drake me jo më din. E pastaj qka të bëri të dish ty se qka është dita e gjykimit. Kush e din se qka është dita e gjykimit, kush din për ditën e gjykimit, pra ditë të vështirë që në këto dita të nxehta, çdo njeri në këtë vështirësi duhet që ta kujton dhe ngel predikusi dhe përkujtusi të asaj dite të vështirë. Mirë po, për atë ditë të vëllezër, na nuk dim asnjë send për pas asaj që Allahu Xhelel Xhelaluhu sunduesi asaj dite, ai i cili vetëm ai është që na ka treguar dhe ai na ka lajmëruar dhe na ka shpjeguar, Maliki Yawmiddin. Ai është sunduesi asaj dite, sunduesi i ditës së gjykimit. Por atë Omer ibn Dherr, i cili ishte kur e ndëgjon të kita jetë, kur e ledzon të ajetin Malik i Umiddin, thonë të ah, por këtë ditë të vështirë, e cila vetëm për kujtimi i kësaj dite, mbush zemrat e njerëzve të sinqertë, dhe se në këtë ditë të vështirë, dhe të mërshme dhe të rëndë dhe të madhe, e cilësën Allahu Gjellë Gjellanhu, në Kur'an, kur Allahu Gjellë Gjellanhu tha kështu, wa yas'alunaka 'anil jibal
فقل ينسفها ربي نسفا. Tha Allahu Gjellë Gjellëhu, të pyesin tyja Muhammed sallallahu alaihi wasallam se ç'është halli me kodrat, të pyesin ty për kodrat, a do të ngelin ditën e gjykimit apo do të zhduken ato këto kodra të forta të cilët i shikojmë, si do të jetë halli i tyre në ditën e gjykimit, do të ngelin apo do të zhduken? Tha Allahu Gjellë Gjellëhu, fa kul yansifuha rabbi nasfa, thua ju se Allahu Gjellë Gjellëhu ato do të i bën pluhur dhe hi. Fayadharuha qa'an safsafa, dhe do ta lënë Allahu xhelal xhelaluhu tokën të rrafsht të pastër pa asnjë send në to. La tara fiha iwajan wala amta, nuk shef në to as ndonjë login, as ndonjë gjemb, as ndonjë kodër, as bim, as një send. E pastër dhe e rrafsht tokë Allahu xhelal xhelaluhu në atë ditë ku Allahu xhelal xhelaluhu tha yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, është ditë kur do të ndryshon Allahu Gjellë Gjellëhu tokën në tokë tjetër. Dhe në atë ditë, o vëllezër, në gjendin e kësaj toke të pastër e të rrafsh, që nuk shenë të as gropa e as kodra, po e gjitha zbim as një send për e rrafsh, e pregaditur për tubimin dhe grumbullimin e njerëzve dhe krijesave të Allahu Gjellë Gjellëhu që do dalin atë ditë për të dhonë llogari dhe për të u marrë në pyetje atë ditë. Jo me idhin, jetë të biune dhe i e la i wa gjele, të gjitha ditë thë Allahu Gjellë Gjellaluhu, e ndjekin dhe e pasojnë dhe i përgjigjen një thirësit, zërit të thirësit që threta ja ditë, dhe askush nuk mund të ishmanget asaj. Tha Muhammed ibn Kabe el-Keradhi, thë Allahu Gjellë Gjellaluhu, kur të i të bën njerëzin ditën e gjykimi dhe të i rinjallë, thë i të bën në një ditë në një ersirë, e cila është shumë e erët, dhe ta palon Allahu Gjellë Gjellaluhu qiellin, dhe të shpërndahen dhe të shkapërderdhen yjet, dhe pastaj të tubohen njerëzit, e të humb diellin e hon, e mos të ketë asnjë dritë, dhe pastaj të tubohen njerëzit e të i thirr, një thirrës me këtë zë, të gjithë ta ndjekin dhe ta pasojnë këtë zë, e të i shkojnë pas asaj, tha pastaj të gjithë heshtin, tha Allahu Gjellë Gjellaluhu wa khashaatil aswatu lirrahman, të gjithë heshtin, të gjithë zërat, përveç Allahu Gjellë Gjellaluhu. Janë të shukatur të gjithë, zërat për të gjithë mëshirëshmin Allahu Gjellë Gjellaluhu. Fela tesmeu illa hamsa, dhe nuk ndëgjën, tha Allahu Gjellë Gjellaluhu, përveç shushurimën e komve që eci. Tha Ibn Abasi radiallahu anhu, që që në trasmetën, se Ibn Gjubejri, fjallën Ibn Abasi radiallahu anhu, komentatorit të Kur'anit më të mirë, tha është për qëllim nuk ndëgjën, për vetëm se zhurmën dhe përshpëritjen e shkeljeve të komve të cilët ecin për më të buar që të qëndrojnë para Allahu Gjellë Gjellalu, që të miren në pytje se cili dhe të gjukohet në mestyre. E kjo ditë vlezër është aqe vështirë, që Allahu Gjellë Gjellalu tha, jo me idhin letën fe u shëfea, illa men edhin e lehu rahman, në atë ditë thë nuk i banë dobi, asë në kuja, asë një send, asë një më të afërt, nuk banë dobija ndërmesimit, asë një ndërmesuesi, përveç atë që Allahu gjithë më shishmi ka dhënë leje, dhe pranën fjallën e ti. A është Allahu Gjellë Gjellaluhu vëllezër, që tha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, të gjithë fytyrat do të nënshtrohen për të gjallin të përjetëshmin Allahu Gjellë Gjellaluhu atë ditë. Wa barazu lillahi il wahid il qahar, të gjithë gjunjëzohen, të gjithë dorëzohen atë ditë kur të dalin para Allahu Gjellë Gjellaluhu, se cili ka dertin e ti në këtë ditë të vështirë, në këtë ditë e cila është shumë e rëndë, sa që njeriu o vëllezër harron dhe çështjet të cilat i ka për rreth tij. Nuk i shkon mendja as për ata të cilët i ka rreth tij dhe afër tij. Allahu Gjellë Gjellaluhu tha: "Fa idha ja'at as-sakha", ditën kur do të vjen britma e madhe, ushtima e madhe e ditës së gjykimit. Ja u me e firru l'mar'u min e khi, ditën kur do të ikë njeriu nga vllavi i vet, wa ummihi wa abi, edhe nga e oma e ti dhe i ati ti, të ikë në atë ditë të vështirë, wa sahibetihi wa bani, edhe të ikë dhe mba nga mbashkëshortja e ti dhe fëmijët e ti. Tha i Krimi rahimullah, tha kjo është momenti kur Allahu Gjellë Gjellaluhu që të bën në ditën e gjykimit, që ndo njëri prej jush do të atakon bashkëshorten e ti në ditën e gjykimit,
dhe ta pyet atë dhe të i thot: o fisnikja im, e ju balin kum t'i lek, cili bashkëshort kesh për ty? Tha janë ma në atë moment të i përgjigjë dhe t'i thot: me të vërtet ke qenë burri ma i mirë për mua. A ka mundësi sot, pasi që kam qenë burri ma i mirë, edhe të kam respektuar dhe gjitha kërkesat ti kam plotësuar, edhe kam qenë shumë i sjellshëm ndaj ty, a ka mundësi sot që ti të ma dhurosh një sevap, një të mirë që unë ndoshta të fitoj dhe të shpëtoj nga ky të merë që sot ti e shikon? Tha i përgjigjet bashkëshortja e ti duke i thonë: vallahi nuk je duke kërkuar diçka shumë të rëndë, po të ma bësh halal dhe kërkoj ndjes, se sot jam e angazhuar dhe unë me atë frigën e madhe të të merit që ty të ka angazhuar një ashtu, dhe nuk kam mundësi të ndimoj asë një sen. Një sevap bashkëshortja me të cilin e kënderuar ta njetën gjithat mirët e ke plotësuar, edhe pastaj në ditën e gjykimit kur t'ja kërkosh një të mirë nuk ka mundësi me të adhuruar. Çdo kërkesë ja ke plotësuar. Hajde shkojmë pushim, pushim. Shkojmë në haram, në haram. Kudo që të shkon, gjitha kërkesat ja ke plotësuar, ndoshta për të dhe u ke nënçmuar, edhe pastaj i vjen një ditë që nuk të njeh në ditën e gjykimit para Allahut xhele xhelaluhu. Dhe të vjen afër më afër. Tha Qatada rahimullah: sa më i afëri dhe sa më i afëri. Njeriu të kërkon streta ata të më të dashurit e tij që i ka pasur në dhunjo. E të shkon dhe të kërkon prej tyre që t'ja i dhuron spaku një sevap, një të mirë, që t'ja dhuron i afërmi i tij, që t'ja dhuron edhe ato të cilën e ka dash më shumë ti në dhunjo, edhe ato të cilët janë dashuruar shumica që pretendojnë dashurimin mes veti, se të dua e vdes për ty e hudhem zar për ty. Vjen një ditë që ai nuk është në gjendje një sevap para Allahu xhele xhelaluhu në ditën e të mërshme të gjykimit të ta dhuron. Edhe pse për to pretendon. E të shkosh babës tënde, e nonës tënde, e t'i thuaj: sho baba im, o nona ime, sa kam qenë i respektueshëm për ty. A kam qenë djali i mirë? A të kam respektuar? A ka mundësi një sevap sa të më japi që unë nga ky të merr që të shpëtoj? Të gjithë të ikin më fal. Sot është dertis i vetvetës. Nuk jam duke morë të ik prej ty. E të shkosh dhe të fëmija ytë, për të cilën për ta jetën tonë dhe ke shkatruar, që ati jetën me asiguruar, edhe pastaj një sevap ditën e gjykimit me a kërkuar, mos të ketë mundësi me të adhuruar, e të thot ik se nuk kam dertin tonë sot. Nuk më intereson sot, më intereson vetvetja ime si që putoj. Në dunja kur të gjithë tjerët dilshin i namazin e sabahut të idealit tënë, as jergoni nuk ja largon. Pse? Për shkak dhimbje së madhe që e donë shumë, nuk dëshinë as gjumin që t'ja prishish ati. A në fakt, gjithë kjo të shkon një dit, një sevap me ja kërkuar, mos ketë mundësi me të adhuruar. Për atë Allahu xhele xhelaluhu, li kulli imrin minhum, jau me idhin shenu jugni, për çdo njeri, a ditë të cilët gjenden, ato kanë një derë të madhë, me të cilën janë të angazhuar jashta gjitha derëtëve tjera. Nuk ju intereson diç tjetër. Deri sa transmeton Imam Tirmidhiu nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, i cili pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha kështu: kur shpjegoi dhe kur tregoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se si do të jetë halli i ringjalljes, që do dalim ditën e gjykimit, të vëllezër, tha: tu hasharuna hufatan uratan gurla, do të tubohin ditën e gjykimit para Allahu xhele xhelaluhu të zbathur, të zhveshur, të pabëmsinet. Një grua në prezencë tha: ja Resulallah, a do të shikon njëri prej nesh vendet e turshme të tyre, në turpsinë e tyre, mes njëri tjetrit? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: ja fulan, o filan, li kulli imrin minhum yawma idhin shanun yughni, tha: në atë ditë çdo njeriu është i angazhuar me dertin e ti të madh që nuk intereson çka rreth ti. Nuk ka shans që ai të shiqon dhe të intereson më se çka për rreth ti, vetëm dertin e ti e ka. Një ashtu ka ardhur duke në treguar, përse në këtë formë në transmitimin e Imam Buhariut, që tha, duke lexuar pejgamberi sa selam ajetin Allahu xhele xhelaluhu kema badana wa la khalqin nu'idu, kjo formë e ringjalljes tha është për arsye se Allahu xhele xhelaluhu ka thonë: sikur që ju krijuam na kështu, pra do t'ju rikthejmë edhe një herë të njëjtë sikur që keni qenë në krijim.
Dhe një hadithin tjetër që transmeton Imam Buhariu nga Aisha radhiyallahu anha, e cila tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Tu sharuna hufatan uratan gurla", do të ringjalleni, do të boheni ditën e gjykimit, të zbathur, të zhveshur, të pavomsinet. Aisha radhiyallahu anha u interesua dhe tha: "Ya Rasulullah, burrat dhe grat do të shikojnë tha të turpi njëri tjetrit?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj dhe tha: "O Aisha, al-amru ashaddu min dhalik." Shumë e vështirë është çështja se sa ti intereson dikujt në ditë që shikon vendet e turshme të tyre. Është çështje shumë e rëndë, e për atë vëllezër, neve nuk na tregon, as nuk na cilson këtë ditë të vështirë, por pas sunduesit të ditës së gjykimit, që lutim Allahun xhelel xhelalu që Allahu të na lehtëson. Wa kullu khulus. Alhamdulillahi wa kafa wa salatun wa salaman ala ibadihi alladhina istafa. Sallallahu ala nabi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi wa qatafa wa ba. Të ndëruar vëllezër, për një ditë si dita e gjykimit dhe për foljen për ditën e gjykimit meriton që të zgjat e qomja jon, për arsye se është një ditë që kur do dalmi para Allahu xhele xhelaluhu me të vërtet nuk bën dobi diç tjetër vetëm sa ato të cilën e kemi përgatitur gjatë jetës tonë. Për ato vëllezër, ishte njëri të cilin na tregon në librin e tij Ibn al-Jawzi Sifatu Safu, Mis'ar ibn Kidam, na tregon një fqin i tij, i cili tha një ditë e kaploi të qajturit e tij, edhe aq shumë qante sa që kur erdhë nona e tij, që ta shikon ato kur e pa duke qajtur, tha filloi dhe nona e tij të qon. Dhe ky pastaj ju drejtua nonës së tij duke i thonë: "Ma abkaka ya umma?" E qka të bëri ty të qajsh, ojnon, tha të pash duke qajtur ty, tha dhe mu më ka plej vaj dhe filova të qaj. Tha ojnon, tha nuk qaj vetëm se, më ka kapluar kjo e qajtur për ditën kur do dalim nesër. E tha, cina o shejo dit, atëherë tha ky mori frim thel nga denisje e ti e madhe e të qamrit nga Mis'ar ibn Kidam dhe tha, ajo është dita e kiametit dhe sa shkon to. Dhe pastaj i tha e kaploj e qamja e modhe dhe u ngrit nga ky vend. Dhe tha pastaj, tha si kjo dit dhe për këtë dit meriqon që të zgjat e qajtura e çdo njeri. Hasan el Basri jo vlezër, tha e ka hak çdo njeri që e din se do të vdes edhe e din se do të ringjallet edhe do të del një ditë para Allahu xhele xhelaluhu dhe do të qëndron para ti, tha meriton të zgjat pikëllimi i ti, se e din se një ditë do të jetë shumë e vështirë dhe do të jetë aq e gjatë edhe do të jetë shumë e rëndë dhe është e tmerrshme kjo ditë të vëllezër, saqë Abdul Aziz ibn Sulejman, këto janë vëllezër burrat të cilët ishin të përgatitur me vepra të mira. Kur e kujtonin ditën e kiametit, ato britshin edhe uluritshin si kur ajo nona që e humë fëmijën e saj. Abdulaziz ibn Sulejman ishte ai cili tha kur e përkujtonte ditën e kiametit, tha kene jesruhu keme tehsruhu thekle, tha ai britte dhe uluronte si kur që uluron një non që e ka humë për fëmijën e saj. Edhe një ashtu, njërin nga tabinet e ndërshëm dhe të njohur, Sufjan ath-Thauri rahimullah, ishte ajo vlezër tha kur futej në përkujtimin e ditës së ahiretit, tha kene e bulu dëm, tha Sufjan ath-Thauri rahimullah, nëse përkujtonte ditën e kiametit, se si do të qëndron, para Allahu xhele xhelaluhu, tha ai urinonte gjak nga friga asaj dite. Dhe shumë të tjerë o vlezër, derisa Fudel ibn Ajadi rahimullah tha si kur të më ipej mu zgjedhja, që të më ipej një zgjedhje, thonte Allahu xhele xhelaluhu, që të jetoj si qen dhe të vdes si qen, mos ta shof ditën e gjykimit, tha do të zgjidhja që të jetojsha si qen e të vdes si qen, vetëm ditën e gjykimit mos ta shof. Për arsye se o shaq e vështirë o vëllezër, sa që kjo ditë e ka thinjur dhe zotëriu në njerëzimit pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu edhe të tjerë si Tabaraniu nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kur një herë te Abubekri radhiyallahu anhu e shef pejgamberin sallallahu alejhi wasallam që ishte thinjur, kishte filluar mjekra e tij që të thinjet dhe i tha ja Resulullah ka shqipt. O i dërguni Allahut ke filluar që të thinjesh, tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, tha shejebet një hudun e akhavatuha, tha më ka thinjur sur jahud
dhe motrat e saj. Në transmetim tjetër, e ceku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kush janë motrat e saj. Tha më ka thënë surja Hud dhe motrat e saj surja Waqia, surja Mursalat, surja Nabaa me të sa'lun dhe surja At-Takwir dhe Shamsu Kuwirat. Por këto janë ato sure të cilët në to dietarët thanë shkaku i thinjës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nga derti i madh i vështirësisë së kësaj dite. Për shkrimin që e përshkruan Allahu xhelel xhelalu, daljes së kësaj dite për dertin e madh pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të umetit të tij, tha thinjër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kishte shumë dert. Njëri kur ka dert, tha fillon që të thinjë. Një ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu dhe Imam Ahmedi nga Ibn Umeir radhiyallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha kështu, dëgjoni këtë hadith o vëllezër. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam men sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyamati ka'annahu ra'yu 'aynin falyaqra idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-sama'u fatarat wa idha as-sama'u shaqqat. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha kush dëshiron që ta shiqon ditën e gjykimit sikur me pa me sy, le ta lexon surën idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-sama'u fatarat wa idha as-sama'u shaqqat. Kush don le ti lexon këto sure, surën Takwir, surën Infitar dhe surën Inshiqaq, tha e ka të përshkruar si kur me pa ato me sy. Për ato vllaj dashër musliman, të që e ki zemrën prezent në këto dita të nxehta të vështira, përkujtojmë këtë ditë, nëse na këtu nuk mund të qëndrojmë. Këti dilli sa largë kemi, valla thua si do t'jetë gjendja jo në vlezër, në ditën kur do t'jetë shumë e vështirë, të merri i saj dhe nxehtësia e saj, kush do të na strehon a thua? Vazhdojmë në hutbën tjetër, wa kulu kauli hadha, astaghfirullahi li wa lakum. Allahu yashfur bi lihtaq muslim.